përfundim, Endri, janë të shkruara në tavolin lëvizjet e personazheve të përputhen, po apo jo? Unë mendoj që ka më shumë komunikim me femrat ose ata personazhet publik. Domethënë nga meshkujt ata më të angazhuarit nga ata. Pastaj mendoj që kur jepen sugjerime, ata që ndjekin më shumë atyre nuk e di si ndodh. Është çudi si ndodhin këto gjëra, por ata angazhohen më shumë. Mendoj unë. E kuptoj.